Përshëndetje, jemi këtu me podkastin e Rodës në mediumin Fol Drejt. I ftuar i sot është futbollisti kosovar, një njeri prej kryesorëve në Superligën e Kosovës, Arben Thoçi. Arben, faleminderit shumë për që ju përgjigj shtesën pozitivisht. Faleminderit për ftesën me shumë kënaqësi. Ë, çu shia fillove si futbollist? Si lë të ishin hapat e parë tu si fëmijë ose ku lindja dashnia për futbollin? Po, kom fillu me, fut, futbol, futbol në vitin 2002-2003. 2002-ën. Ëh, atë kohë e kemi përcjell futbollin në përmes televizorit edhe si fëmijë, sa na djem çajem si fëmijë në kapos ndonjë sport diçka tjetër që kemi kemi lu, kemi lu gjithkuan me të ko, me futboll edhe atko kohë kanë shumë klasë me kohën e tashmë kanë futbollin rrugës që Ndoshta gjithë ditën e kemi kaluar rrugë duke më të, duke luajmë futboll. Kemi qenë shumë fëmijë, e kemi dhësht topën edhe aty ka lindë ajo dashuria ime për futbollin. Pastaj Oja e më mall Rahimi është një adhurues shumë i madh i futbollit edhe nga dëshira e vetë që ka pasur po un kam dëshirë shumë të madhe për futbollin nga ajo që i ka mbetë ndoshta pe nga ajo se e, dëmë shumë futbolin, thonë, të aprevojim, të aprevojim e shumë futbollin, ka thon ta provojm, ta provojm me nipin let le të regjistrojm futboll edhe ka qenë ai që më ka regjistruar herën e parë në futboll në, futbol, në shkollën e futbollit të kikot, në Bilec edhe qysh nga atëherë deri më sa nuk e kemi ndo as një ditë. Domethënë ke një periudhë 20 vjeçore kështu prej kuas kur 2002 djë, kur ka lu Ronaldo që ka fituar Brazili o, kupën e Evropës. Po, më shumë 20-21 vjet që jam pa? me pa? me futbollin sa so, u konë e vështirë të ditë të rejnë në Kosovë, se qatë periudën kërë ja ke fillu të që u konë e vështirë në është të veç me gjithë një tëpë dikën, le mo kushtë tjera? Po, ka qenë, tash në folialitetin, ka qenë ku e mbjetisë, edhe ka qenë shumë e vështirë, përshka këse kushtet kanë qenë tila, kushtet që kanë qenë në Kosovë, do të them më thon paga që kanë qenë në Kosovë nuk kanë qenë që kanë jep një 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 shpresë që tarmë do të bëhet mirë, mirë, po kur e don diçka, kanë kanë dashur futbollin, nuk e kemi ndas në moment, kemi sakrifikuar shumë edhe normal që çdo sakrifisë në fund ia edhe tash paksa janë rregullosur, është pamirsa atëra edhe me llogaritë mendoj që ja ka vlerë gjithë ajo ja sakrificë gjithë ajo mund që kemi bërë deri sot. ë i përmend pagat, thuhet se jeni një njëri prej futbollistëve ose futbollisti më i paguam në Kosovë, nuk e di sa është e vërtetë. ë sa so, ka ndryshu kushtet edhe të pagesa apo edhe të kushtet do me thonë amb ambijenti infrastruktura, krasu me 10 vjetë herët, kur ju edhe atëherin ikon në futbol në të Kosovës. Së so, për këtë asoj se a jam ma i apo jo, nuk e di, me thonë drejten, asë edhe nuk më interesan... Së po të vejt, isa so e kisa. <laughs> asë nuk më interesan sa so morën futbolista atjerë për shkak se se cilë e ja kje marveshën individuale oh. me klubë, dhe... Po që si morëm ato se qarri marveshën me klubën, normal që imi të knoqen. Me krasu kuën e atërshme, me kuën e tarë, se sa so, qëfar poga ko futbol, me, me në thonë shamull me morë sëtë, a do për poga që i kemi marrë atë më ndoi që shërmica futbollistave do të dëshpëroheshin maksimum për shkak se është një dallim një dallim shumë i madh mirë po kur e don një një që na e kanë dhënë futbollin edhe nuk është se e kanë menduar shumë pagesat për shkak se nuk kemi pas ndonjë obligim diçka shumë të madh kemi qenë me të thonë vetëm për vete me me punu me, me angazhu me sport edhe me me arrit diçka tash pas pranimit në në UEFA FIFA gjërat kanë ndryshu për të rrësh në gjërat shkollë kanë ndryshu gjitha kushtet edhe ai ai pranë mendoj që naka, naka, naka ndimu shum, rrug, na ka na ka na shumë na ka qel shumë rrugë neve futbollista na jemi në gjeneratë që kanë amri pak kanë amri pak futboll ndërsa futbollistat që janë mosh, më të rinë mosh mendoj që i kanë i kanë gjitha rrugët hapur apo vetëm për çësë dojnë me arrit diçka futboll, është gjithçka e hapur edhe mund të më arrit shumë. Maherat ndoshta secili futbollist u detyruam të bëni punë dytë, që nuk ka pas bëj me sportin hiç. A ka ndiku domethënë çka që, që ta shpaguam pak më mirë, që më rrit kualitetin fush futbollistat me dhomë më shumë maksimumin, më u përkushtoi më shumë futbollit. Po çdo jetë, çdo sa një jetë nëse e një punë dytë normal që kërkon shumë shumë angazhim. E sidomos futboll, futbolli është po që si i angazhuam gjithkohës me shërbime me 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 ndeshje është shumë e vështirë me mbajtë një punë dytë. Unë për vete nuk, nuk e kom mojt asë një sepse gjithë të vite nuk është e kam përnu diçka tjetër jashtë a futbol dhe tjashtë a stërvitjes. E këtë sa më vetën duhet me falenderu familjen të emë, babin, prend, momin që kanë sakrifiku, na kanë mundësu që na me, me posë, jo nuk kemi posë shumë torë, shumë moja, për shkak se ashtu kanë qenë kushtet, ashtu kanë qenë pogat e prindve, Mirë po ato, ato, ato që e kanë posë dhe vetat gjithë që kanë buvet no. në përneve, mm edhe duhet të jemi falenderues. E... Tash kanë ndryshu shumë, sepse nuk është se mund të punësh në një punë dytë me këto poga që i merë futbol. Shkak se këto poga që i merë mjëftushme. tash janë për nivelin e ligës tonë nëse për nivelin e rajonit jo të mjaftushme, po janë super të mjaftushme, sepse niveli i jetës, apo kosto jetës në Kosovë, mendoj që është shumë e olë që në vendet tjera ku ka poga shumë atë nëhë pikërisht. Uh, Ë unë isha i pranishëm ndeshjen e fundit me Prishtinës së Ballkonit, keni atmosferë na është super e zjarrit kështu, po çe edhe për neve që ishëm atë të pranishëm pat të pengisa. Edhe u raportu mas në deshjes që usulmua sulmu dhe treneri i lirdoja, deshta me të pyqë se so ju pengon futbolista në një ambient i tilë, do më handijen të pasigur të sa i ndikon performon së tyjnë me lujtë ma dëbët, dishka? Po ndeshja me Prishtinën, që lojë në mbrëmje, ka qenë me thonë lirësh në një, një super ndeshje një atmosferë fantastike nga ato plisat që po që se mos data ai eksesi që ndodhen nga dy apo tre individa të caktuar jo nga ato plisat. Që nuk e përfaqësuin. Po nuk e përfaqësuin, sepse un kam qenë 5 vite në Prishtinë dhe di çfar çfarë tifozë janë plisat edhe sa e doin klubin. Janë tifozat që nëse se si nuk bojnë diçka ndëm, që shkojnë ndëm klubit vet edhe nuk ka qenë as as pak të organizuar organizuar nga pjesa ka qenë nga individ të caktum që nuk ja doin të mirë as Prishtinës as futbollit ton. Ka qenë një një, një mbrëmje fantastike, një ndeshje me atmosferë fantastike sepse ishte organizuar në mënyrë tillë, mirë po ai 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 eksesi ai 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 sani që ndodhi ka hap një heshit të mirë po asaj se nuk nuk duhet t'i japëm jo rëndësi të për shkak se kanë qenë individa caktum që po që se flasim shumë për ta, o japëm shumë rëndësi që se si avlen me japë oh. rëndësi, individu aftil. Po, oh. nishtë ta me të abonë i pyqje ti të, të lidhje me ftesën e Kosovës, u, u raportu shumë ju kaftu Shqipnia, ju nuk keni drejt me lu pas i keni bo diso minuta në Kosovë, a i një të A, a një vetën që një pengë aty në minuta në Kosovë, nëse veç keni posë dëshirë me, me kalun Shqipni, edhe apo për e që mi uftu prapë komëtarja Kosovës, mësë me lonë me qaqë. Unë jam rritë në futbol në Kosovës, në gjitha generatët në Super Ligë, tash e 12 vite jam pjesë në Super Ligës, edhe e, mëj me fulë vetë me, me, me atë kranarimat mëllës që kam qenë pjesë e komptores, sepse jam rritë tu, kam debutu këtu si profesionist edhe kam vesh fanilin e Kosovës nga Superliga jon. ju, ndeshë e sërtore në, syrëtore, në Nacional Ligës. Ha. Edhe asësi nuk është, nuk e më ndajë, Ashtë më pak më menu që me thonë jam penge atyre minuta mm. që kanë zhvilluat ndeshe zërtare Ka qenë debotimi jem, ka qenë një, ndjenë fantastike Dhe më ndoj që për se cilën futbolist që ka lënë mund të arri gjithë shka mirë Po në qëpëse nuk arri në e ishtë fanilin e vendit tënë më ndoj që dhe tjetë një penge Sepse kulmi një karirë në futbolist është me përfacu vendin e vetë me, me vesh fanilin vendi e vendit tënë Unë e konvesh shumë knatësi, jam pjesë e përfasusës Kosovës, po që se kur është selektura e që vendos, kur të shëndë nëvëshme që Armen Thoqi duhet Kosovës në një minut, në një ndeshe, unë jam i gashëm, për atë sot jemë futbolin, do të jemë i gashëm gjithë mund për vendin tim. Masim të komtoria, i këna po diso dështime, rodhëzi, e fituria vetme, nëse nuk a bëj është këndër andurës, ta është 3 -0. Ku ishë një defektet e dështimit komtorës? Po, pas një cërë jeshën të mirë që patën para 2 apo 3 viteve, Po. Mendoj që ai dështimi ndeshin me Maqedoninë kur e patëm gjysmën finale për me siguru grupet, për me siguru një, një garë gor europiane. Mendoj që ai ka qenë një dëshpërim apo një zgjënim shumë i madh i gjithë gjith federatës, gjithë futbollistave dhe qysh nga atëherë ka fillou ajo ajo të më në më Ka qenë goditje kështu. Ka qenë goditje që ende sa të vuan pasojat. Ka pas shumë probleme, e, mirë po ose nuk nuk gëzojnë me thonë ose nuk mujnë me thonë që nuk mujnë me, me u gju që gjithë kanë faj futbolistit uh -huh. apo komtarja apo presidenti apo federata sepse në rast fitur apo në rast suksesit gjithë po kanë qefë mi morë mëritat për veti uh -huh. e në futbol në sport për gjithësia në futbol në veç anë ti për krajën duhet të akjen matë modhe në momentin kur në skodër apo në përfacu nuk është në momentin e vetë matë mirë sepse kur arrin të fitosh 7 ndeshja, apo 10 ndeshja, apo siguran një kampionat botëror apo evropian nuk është se duhet të përkroja për shkak se gjërat ecën vet, atmosfera ecën vet, gjithë asaj ecën vet, më po momentin kur nuk është mirë, atëherë duhet të përkroja gjëllve. Duke filluar nga futbollistat, nga tifozët, nga federata, nga gjithë, sepse në fund ditës ato nuk shënon Armendi X Y, është lexon Kosova dhe pastaj gjithë keq të balkoni, këna po një luj që në kupon ashtë ta në futbol në Kosovës ma herët. E ka pos një fos Ferronikli, po që kushtimisht në thonë qaj shumë shpejt. E balkoni mu personalisht ma kujten Arsenal në Premier Ligës ose Barcelone e Barcelonen e La Ligës. Jo personalisht ma kujten Daniel Vesh, në Daniel Vejshin me atu kalimet dhe dole në ofenziv. Do me më qyshë e këni arrit gjithë që të harmoni që po i bën një krenor këtë Kosovën në një farfurme po jemi në grup i futbollistëve që jemi disa 3-4 vite bashk. Do të thonë largu disa letorë që kanë kalu, janë shit nga klubi, mirë po shumica prapë jemi tash në ku bashkë dhe e njohim shumë mirë njëri tjetrin. Ka shumë cilësi brenda futbollistave dhe ajo kam gulja Më me thon pika kthesa gjithë këti suksesit të madh që kemi si klub, ka qenë këmbgulja e presidentit Arsim Kabashi që sepse në vitin e parë ne deri në momentin e fundit ishim kampion i Kosovës, mirë po katër apo pesë gjirat e fundit e hopëm titullin, e hopëm vendin e dytë, vendin e tretë, e hopëm edhe gorat evropiane. Po. Edhe gjithë vitin kur je vendin e parë edhe për katër apo pesë e hum titullin është një zgjenim shumë i madh. Mirë po aty presidenti ka këmbgul që do të vazhdojmë prapë bashkë, do vazhdojmë me, me të njëjtin ritëm edhe ajo ka qenë më i më thon pika pika kryesore që ne këtu këto këto kupë gëzojmë këto suksese kasnoja. Mhm është një ekip e komponuar në mënyrë më të mirë të mundshme. E kemi me më më thonë lirisht e kemi një udhëhes fantastik që na u dhëq në mënyrë më të mirë edhe në stërvitje edhe në deshe që është profesor i lirë që në mujna me full natë atë dytë për të mirë po vlerën në matë modhe më një dinë vetëm që ose punën me të në që ose i e me të aty e dinë se so, se so profesionisti madhe që so i kushtonën si punës i lorë kështë në rëtë edhe, më ndoj që gjithaj sukses që kemi në fushën e lojës është pikërështë me rritë e trenirit. Kë e bën, mësimi të treniri lirdoja, kë e bën diferencën treniri doja me trenirat tjirë në shtatë Kosovës? Cëllë është e pika tje e furë që e bën më dalu për tjirë? Po, që shkur ka nga momente, por trenirët e na e ka po që ekipa kemi shumë cilëci, kemi shumë kualitet branda dhe kemi një harmoni fantastike edhe është e ka shfrydzu ato të mire, e ka shfrydzu në njërën matë mirë, sepse ka kërku gjithë mund të jemi në posedim të topit, ta kemi të topin në kontrol, pa më varsisht se cilën skodër e kemi para. Edhe më i me thonë dalën nga trenera tjerë për shkak gudzimit që e ka, sepse nuk e shikon kënë të kemi këndështore, e kemi të ashtu skodër që kemi lunë e Europë, Lodokarës, Dinamo, po. Dinamo Zagreb, apo jemi me... Pristina Lirina po këto, asoj nuk e shikon se duhet në një ndeshë të mbrojmë apo në një ndeshë sulmojmë. Gjitha ndeshët i ka që ka guximin të karkoj për ne dhe të jemi, ta mbajmë tulipin, ta mbajmë posedimin e lojës ose të kemi në lloj kontroll. E mendoj që ajo e ka e bën i dallim prej tierve. Almand, a kemend ndu domon për planet uja për të ardhmen? A kemi vazhduar me çndrutë ballkoni, ja a kemi në fër pe jashtë? Ose pe për klubeve që janë brenda Superligës, që s'besoj që i kishën ndruar për ballkonin. Oh, unë kam pas një ofertë zyrtare apo një ofertë konkrete këtë afatin kalimtar çeshorit nga një skuadër e Superligës turke. Mirë, po kam pas kontratë me klubin e balkonit, edhe nuk ka është nuk kam mundë me varrit në gjua për bashkë për me për me kaluën për me uliru. Kam pas edhe një vetë kontratë edhe ajo është që më ka më ka ndalë jam sa pjesë e ballkonit. Unë nuk jam pishmon sepse edhe këtu është shumë mirë. Çeli po, klub Nuk, A, është për është po, mujt, po, okay. nuk është se kësha mujtë, nuk është se kësha mujtë me atë diska zërtore, përshka po. është diska që vazhdo në ndë së dhe tutje dhe nuk për du me bu shumë shum të modhe. Ka qenë që ka dështu transfere për arsujet që jam edhe mbrojtë si djath, nuk kemi mbrojtë si djath në, djath të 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 në Balkan. Yeah. Edhe në momentin që ka morë, ka morë ofertën, klubi ka shërtu disa mundësi me afrunin mbrojtë si në klub edhe m... Në të kuptimi me mdiru mu me lëkalu mirë, po nuk ka mujtë asë si me gjithë një mbrejës që i pështo të trenerit edhe e ka mendojë që unë mos lërguem, mos në lërguem, mos të larguem, mos të më lirejnë të lartë të atje edhe oh. janë pjesë e balkonit të ndë. Kemi arritë sukses, jemi në fosë grupë, në grupëve dhe asë nuk është diçka që, që e me u dëshplu. Po, do më thoi një në fosë në grupë dhe jeni në vend dytë për momentin që keni tre pikë bashkë me Dinamo Zagrepin, po përshka këtë golaverojit I jeni para tyre. për, po. për ndeshën direkte po, që kemi në poshtë, jemi para tyre, po, jemi një humbje një fitore, kemi, kemi edhe 4 ndeshje. A së nëni që me kalu grupin, së so janë shprej Po, vitin e kalu në fosë në grupë, në këtë moment, kemi qenë edhe ma misë se së po. jemi tashë. Pas 3 ndeshjeve, kemi posur 4 pikë, edhe kemi qenë lider, sepse gjitha ekipet kemi posur 4 pikë, mirë po. por për shka gullave kemi qenë në evan dhe në edhe kemi pos dy ndeshje brenda, dy ndeshje të rrosi kemi posu brenda në Fadil Vukër edhe kemi qenë kandidat për me kalu grupin, mirë po kemi unë dyat edhe ajen, ajo, ajo me me thonë liresht në ebë një mësim shumë të malë, që, që, duhet të marrë ndeshje një nga një, duhet që ndrejme kam tukë, sepse një fitur në fosë në grupeve nuk është se ta siguran kalimin të utje. Ti siguran të sotarë dhe ra klubit, mirë po asësi sepse janë 6 ndeshje, edhe duhet me qëndru me kom tuk, i kemi edhe, kemi të ndisht një rodhës për sëri si vendas të luajnë kundër Astonës së Kazakistonit, është një skoda shumë e fort, duhet për ta përgadisim deshen në njërën në matë mirë që të paracitimi në natë mirë që ta fitojmë deshen, sepse luajnë para publikit vendas edhe kure arrim me në poshtë skodrën në matë fort grupit Dinamo në Zagrebit, duhet të në edhe Astonin, dhe Astonën. Mirë po asë jo me fjallë, duhet vetë me vej në fush, me, me qëndru me kom tuk, me u angazhu maksimum me arrit fitur në rohës edhe në qapës arrim me në poshtë edhe astanën, me ndoj që e bojmë një hapë mirë për, për të rindishtet e fundit që t'jemi në garë endë për me arrit dishka tjetër. Gjatë karirës tonës si futbolist, si luko dëshprimi ma i madhër me endë dhe a ke me herë me, me lomë futbolin krejtë, me thonë bolo bo që ka qësë? Jo, asëse nuk nuk është se jam dëshpru me thonë që do ta mbyllim sot edhe oh. bollu me kash. Kemi pas shumë dëshprime, shumë zgënjime, shumë mëdhnime gjatë gjithë karrierës, mirëpo asë se nuk ka është se hidrimi e kam pusht ato të mirën që naja futbol atë gëzimin. Kësha desh në mitësik dy, dy dështime, ose dy shgënjime shumë në që i komperatur shumë kesh, unë me në titullet në gjirat fundit me Prishtinën, M, që kemi humbur finalen me Feroniklen që nda ka mor titull në kampion. Edhe vitin pasardhës po prap me Prishtinën na u ka mor titulli në fund. E dim se na u ka mor mirë, po është mor titulli edhe nuk kemi arritur me fitu titullin kampion me Prishtinën. Jan dy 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 titull që mungojnë, janë dy prezgënieme oh. që më thonë më kanë pa, Po kanë ma, ma fort, pa, gjitha, më thon kanë zgjënë Po, po besoj që të kanë bërë veçmë më të fortë në aspektin. Gjithashtu, domethënë gjithashtu zgjënimet apo dështimet një jetë janë vetëm një, një mësim apo një, një pjekje për rrugën, rrugën e talmes, sepse me posë futbol vetëm fituar, apo vetëm tituj kampion, atëherë bo është dikur nuk, nuk, nuk ja dim lirën edhe asojtë mire që si të vjenë. Sërë dështën, që ose pas taj vjenë e mire, atë të gjithë mund të ja dishtë lirën të mire si shumë a shumë, edhe pas taj dë, dështimet të dë të harruan. Këtu kalimet pej Superligës në shtetet tjera, do më thonë në ligën turke ose në, në ligat e Europione. Qështë i sheni? Normal, Ilir Doja ka thonë që dëshira ju në është që me imbojt këtë. Po, shumë a rëndësishme është prelejtor që me kalu në karrier në, në, fu, që me thonë, në tjera që ata me ungrit individualisht. Po, futbol gjithmonë gjithë lua për me arrit për me kalu në nivel pas niveli edhe ata futbollistat tuan që janë larguar normal se çel trajner me të larguar Mal Krasniçi, Albion Ramon, Meriton Korinica janë tre lojtar që minimumi për një sezon tre tre bashk ti kan, kanë ti kanë shënuar dikon rreth 50 apo 60 golla. Edhe me të mungu 50 golla për një vit nga tre futbollista kryesor është një një hapësinë zbrastin shumë e më madhe që vështir vështir mbushet me futbollistat që vijnë. Edhe trajnerë normal që është kunder rasoj, është kunder rasoj në aspektin e vetë të klujës, mirë por nuk është kunder rasoj në aspektin që klubi duhet të përfitej, pa. sepse edhe futbolistat gjithmon pas gjithë suksesi në fund këshyre se sa so arrin me fitu diqka të kesh, diqka në fund që të mbetën nga futbol, dhe sepse pa mërshë të trofejeve, pa mërshë të to, vitet kalojnë edhe karjera kalujen, mirë por në fund duhet të kemi diqka që të ja dim se kemi sakrifikuar këtu 23 vite, kemi arritur me fitu diçka, të kemi të diçka për veten apo për familjen, edhe për secilin futbollist, normal që është një plus shumë i madh kalimi në liga tjera, për shkak se kanë të ardhur shumë më të orë mira se këto, edhe kanë mundësi shumë më shumë që të kalojnë edhe në liga tjera më të forta. Në zhvillu karrierë po. Ëh uh janë kritikuar shumë futbollistat që kanë kaluar, futbollistat e Kosovës që kanë kaluar me luper kombëtorën e Shqipërisë, si Rosti Milin Doku të tjerëve. Që është keni po këtu kritika, a janë me vend, a janë të gabuar? Po, se si një futbollist nuk ka merituar të kritiku për kalimin e tij te skuadra te kombëtorja po. shqiptare është Milin Doku. Po. Për shkak se e kanë thonë shumë analista, Milin Doku i ka shënuar mbi 30 golla në një vit. Po? Vitin e parë në Ballkan kur kemi qenë bashk, edhe mi shenu mbi 30 golla, në si sulmus edhe mos të fëtosh as njerë tore, nuk e di se qa dhët me bu një letor ma shumë për me, për me uftu. Than Liga Kosovës e shumë e dëpt, ka shenu nuk, nuk e mërë të ka lejnë Sloveni prapë shenojnë mbi 20 golla. Uftu në deshe mitësore mirë pasë se as nuk është fëtu për në deshe zërtora apo të ketë dëbëtimin për shkak se është një futbolist që ka meritu e gjitha kritikat që janë bën ndaj tij ndaj që nuk e meritojnë, nuk e meriton për shkak se asasi nuk ka thon asnjëherë që nuk do të jem pjesë e Kosovës, ka qenë pjesë e grumbullimeve ndeshje miqësore, mirë po ndeshja zyrtore asnjëherë nuk e fut. Ndërsa un jam shumë kundër asaj që të ftohet të vinë futbollistat në kombëtare edhe me thonë të qesin kushte se duhet luajon sigur, duhet oh. ta kemë vendin, që me thonë ta, me tapi, po. me tapi mund me dalon baba në banes no. apo në shtëpi apo vënë në fushë fiton me merit. E me fitë me merit edhe ti thush në në përfaqësues apo në kontore që dua minuta më shumë atër nuk është se duhet duhet shumë më ful për shkak se duhet më kritikuan maksimum. Gjithë ata futbollistët që kanë kërkuar një gjatë tillë. Për shkak se është një jemi një vend shumë i vogël që kemi vuj shumë edhe kanë luftuar shumë njerëz për këtë vend, për këtë ditë më orsa ne edhe ne e kanë luftu për na me kont lirësat me për me përfacu vendin ton për me për me tregu që Kosova është si shtet i lirë i pavarur e tash më uqu gjithë secili futbollist më thon un dua të luaj standardun dua të kem minuta më mendoj që është shumë shumë e pa të edhe më kritiku nyren më më thon më më, më më kritikun maksimum po oh. e pyetja fundit që e po duhet ta bësh terrenin Kosovës çka më herët u përmirësu po për nuk u përmirësu atë shumë krahasim me vendet perëndimore. Shumë të dhe shumë talenta po shuhën në Kosovë, ose po migrojnë jashtë me zhvillu talentin e ty në jashtë, cilë është këshila e talenta, që do më thojan, vesh në hopat e porë, në shkullën fillore, të ashtë dhe që kanë fillu me, me lullëzu, nëse më i me thonë, në futbol, po që nuk djetë e ardhë me aty nëse a kanë me, a kanë me vazhdu tutja, po kanë më shu si shumë talenta tjirë në të kalumen. Mm, futbol, me gjithë këtë provu që kam me gjithë këto vite që kam kalu, më ndoj që talenti është vështë një përshin. Ti mund të më post talent sa so dush, po qëse nuk arrin me vrapun fush, po qëse nuk arrin me punën në aspektin fizik, talenti bje pusht. Edhe ti mund të më thonë vetë sa so dush jam talent, e, jam i mirë, kam ato, kam këto, po qëse nuk arrin një përkushtu futbolet, një përkushtu punës, se unë sa maksimum, me, me punu, pa ndalë në aspektin fizik atëherë gjithaj talent që e ki bjen pusht për shkak se e dim që na jem vend shumë i vogal mirë po kemi shumë shambu nga Kroatia, nga shambu, Kroatia po, që janë nuk është se ko, ko talenta shumë Kroatia A. mirë po që me thonë një kanë atë at, ndjenjën at, atë i, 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 i përkushtuan punës maksimum edhe vetëm me punë arrit. kemi shumë talenta brazilian që me thonë nga zhargurin e tupit, nga zhargurin në futbol e stik, të ashtin tupin gjep me oh. që e kanë. Mirë po, kër është orë puna në aspektin fizik, apo në aspektin që dojtë me përkushtu futbolet, kanë kan dështu në maksimum, sepse futbolet është një sakrifit, një sakrifit shumë e mollë. Kërkan shumë punë, dojtë për 90% sajnë e tjera, jashtë të futbolet dojtë me, me anashkalu, dojtë me anashkru jetën e notës gjitha sajnë, sepse nuk më nëshë edhe jetë notës edhe më qunë të apo nëmë në gjithë me shku më stërvit vetëm stërvitje muin muin me me kon në hap për me, me arrit diçka sepse në futboll nuk kot garantu më askush sepse sa so shkolla futbollit është so sa fëmia është me u bë gjithë futbollistë atë nuk ski është sikur po. është është e pamundur mirë po ata që e doin këtë sport ata që e doin futbollin duhet ta kenë qort tash një kokë një herë mirë se pa punë pa angazhim stërvitje pa punë shtesë pa regjim gjitha ata talent që kanë mendoj që do të vi koha që do të shkoj poshtë edhe do, do të duhet më kop diçka tjetër në jetë. Faleminderit shumë më shumë që pranova ftesën. E shpresoj të ja kalosh mirë të kesh sukses si in në aspektin individual si në ato ekipor. Faleminderit shumë. Ishte shumë rasia e madhe që isha pjesë e emisionit edhe shpresojmë që të shihemi pas sukseseve që do të kemi tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit. ¡Gracias por